sot do të flasim për turizmin. 74 ditë ndaj nga 23 qershori, dita kur shqiptarët do të ndeshkojnë me votën e tyre Sali Berishën për të gjithë dështimet e tij. Turizmi një tjetër dështim i bujshëm i Salit Berishës, një dështim me pasoja të rënda për ekonominë e vendit. Në vitin 2012, të ardhurat nga turizmi krahasuar në 2011-ën ran me 169 milion dollar apo thënë ndryshe me 10.3%. Rënje me përqindje dy shifrore që flet për pavarësinë e deklarimeve të përsëritura të Salit Berishës se vit pas viti në Shqipëri shtohen të ardhurat, shtohen dhe numri i turistëve. Kjo është skeda e qartë, grafiku i qartë i rënjes së të ardhurave nga turizmi. Gjithnjë, po sipas tyre të dhënave, të cilat janë zyrtare dhe jo Parti Socialiste, në krahasim me 2009-ën, të ardhurat nga turizmi në 2012-ën janë paksuar me 360 milion dollar, pra gati me 20%. Ndërkohë që Sali Berisha flet për suksesin e turizmit, rrugët nacionale dhe rrugët bregdetare që do të çojnë në bregdet janë jo vetëm të dëmtuara, por edhe mbushura me qese plastike, me plera, me hedhurina ndërtimi, me goma, me makina të prishura etj. Kushdo që kalon në rrugën e bregdetit e shikon se rruga e bregdetit tashmë nuk mund të quhet më një rrugë turistike, pasi është dëmtuar në mënyrë shumë të rëndë. E sigurt mos mjafton kjo. Të gjithë uret e zeza derdhen sot në përlumej, në përbrigje e detave në liçene, pa kaluar në përpunimin e tyre, duke rrezikuar rënë shëndetin e qytetarëve, e vizitorëve dhe banorëve të cilët banojnë në këto zona. Shfrytëzimi pa kriter dhe shterues i burimeve natyrore dhe dëmtimi i rënd i trashëgimisë kulturore po i heq turizmit bazën mbi të cilat duhet mbështetet. Shembulli më i dukshëm dhe më i prekshëm për të gjithë shqiptarët sot është qyteti Krujës. Qyteti Krujës me vlera të trashëgimisë europiane sot është i rrethuar nga fabrikat çimentosh, nga vende ku nxirret gëlqere, nga vende ku po shkrien gur, dhe pejsazhi historik i Krujës tashmë është dëmtuar në mënyrë të pakthyeshme. Mungesa e infrastrukturës dhe investimeve në tërësi, por dhe problemet e pronave, kanë paralizuar çdo lloj nisme serioze në fushën e turizmit. Shqipëria deri më sot nuk ka asnjë emër të rëndësishëm të operatorëve turistik që operojnë në Shqipëri. Krahasuar me fqinjën tanë, për shembull Malin e Zi, në Shqipëri nuk ka asnjë operator serioz të turizmit, ndërsa Mali i Zi ka disa 10 operator të rëndësishëm turistik. Nga viti 2010 deri në vitin 2013, buxheti i shtetit për zhvillimin e turizmit ka rënë më shumë se 3 herë. Pra paratë që jepen për promovimin e turizmit në Shqipëri kanë rënë 3 herë. Grafiku ky i marë nga të dhënat zyrtare të qeverisë. Në këto 7 vite, gjithashtu kemi dështim total përsa i takon turizmit rural dhe malor. Përveç propagandës së Zotit Berisha, nuk ka asnjë shembull konkret mbi turizmin malor. Nëse mbani mend, qytetarët e mbajnë mend të famshmin Berisha dhe 40 hanet e tij, të cilët nuk duken më se ku janë, nuk gjenden më. Dhe e gjithë kjo bujë e madhe e zhvillimit të turizmit rural dhe malor ka përfunduar në një shaka të madhe. Shqipëria i vetmi vend bregdetar në mesdhe nuk shfrytëzon portet e veta për qëllime turistike. Qeveria sot nuk ka asnjë ide se si shfrytëzohen asetet tona kulturore dhe natyrore nga turizmi i fqinjve, duke bërë që nga ky turizëm asnjë para nuk ngelet në Shqipëri, por ngelet në vendet fqinje. Niveli i prezantimit i trashëgimisë kulturore shqiptare është ai para viteve 90, pasi mungon trajnimi dhe certifikimi i guidave tona turistike.
Ministria e Turizmit ka deklaruar se vendi ynë ka një kapacitet për 36.000 shtretësh, 20.000 të cilat janë në Bregdet. Po kjo ministri ka deklaruar se vitin e kaluar ka ardhur në Shqipëri rreth 3.600.000 e kusur vizitor me një mesatare qëndrimi 4 deri në 5 net. Dhe me llogaritë të thjeshtë, çdo shqiptar do ta kuptojë se këto shifra janë mjaft qesharake pasi bie se mbi 10 vizitor të kenë ndarë shtratin në një natë. Për Partinë Socialiste, turizmi do të jetë shtylla kryesore e zhvillimit të ekonomisë, ku supermarketet e vogla dhe të mesme të kenë mbështetje për zhvillimin e tyre jo vetëm 2 muajt e verës, por 365 ditët e vitit. Partia Socialiste do të hartojë përfundimisht dhe zbatojë masterplanin kombëtar të turizmit të shoqëruar me planet e masave dhe buxhetet përkatëse për të gjithë zonat turistike. Partia Socialiste do të krijojë për herë të parë autoritetin e Bregdetit, i cili do të menaxhojë asetet kulturore dhe natyrore të Bregdetit shqiptar. Partia Socialiste e ka prioritet fokusimin në zhvillimin e turizmit rural dhe malor si një mundësi reale punësimi për komunitetet e këtyre zonave. Partia Socialiste do të mbrojë trashëgiminë kulturore dhe natyrore si bazat kryesore për zhvillimin e një turizmi të qëndrueshëm. Faleminderit.